Investimi i 24 viteve me sakrificave e peripecive jo vetëm financiare i u shkatrua. Kjo Dhimo Muçaj, pronari një bagjoje në Novosel të Vlorës, është njëri prej të humburve nga vërshimi i vjosës. Nga përmbytja, ky biznes ka humbur shumë, mbi 200 milion lek në mall, përpos dëmin material të shkaktuar në aparatura. Ajo që vlen të theksohet është se historia e këtij biznesi ka pasur konfrontime të mëtershme me shtetin dhe nuk ka gjetur zgjidhje. Unë jam plagosur, me fjalë, dhe kam bërë 5 vjet që kam lënguar në shtrat, dhe kam prerur me fjalë në përbot, që u bëra njeri, njëkohësisht më kam marrë dhe vllajin peng. Dhe njerëzit vazhdojnë kërkuar para për këtë biznes. Për këtë biznes, për të kërkuar para. Një jetë e fundosur në lumin e përmbytjes. Biznesin e nuj me fjalë unë kam qenë një gjendje po thuaj depresive. Nuk është e pakt që të shikosh lekun e gjithë jetës dhe të djersës, të 24 vjetëve të shikosh ple. Për llogaritet që dëmi në makineritë dhe në mallin brenda bagjos, ka kapur vlerë mbi 200 milion lek. Janë rreth 65 bidona djatë bardhë, edhe rreth 750 forma kashkavall, që janë në raft dhe në lartësinë e raftit është ngritur niveli ujit, dhe i ka kapur. Kështu që ato kanë marrë të gjitha erë. Perspektiva është erët për familjet e punësuara këtu, dhe për 150 fermerët që dërgonin produktet e tyre në këtë pikë të përpunimit të qumshtit. Biznesi të vi duke u të kurur, për arsye sepse gjendja financiare jona nuk është më në gjendje që ne të arrim të blejmë lëndën e parë dhe të përgjim kërkesat kohës. Kurse ardhme e familjes së Dhimo Muçaj, mund të jetë edhe emigracioni. Do jetojmë, pastaj nuk di, mund të ikim në emigrim, mund të ikim së rrugë tjetër, s'ka për të jetuar, por investimi këtu është i madh, se unë kam hedhur, janë 1 miliard lek me biznes që kam gritur dhe me shtëpi. Historia e Dhimo Muçaj është nga ato që të ofron depersonalizimin, vullneti dhe forca për të ndërtuar një jetë të ndershme në këtë vend, përball përndjekjeve krimit dhe injorimit nga shteti, më tepër vijnë si turpe të personalitetit sesa vlerat e njerëzit.